Turist të përgjuar, kështu titullohet ekspozita muzej që është hapur në një nga lagjet e vjetra të qytetit të Durrësit. Ekspozita është një udhëtim në kohë në vitet e komunizmit, kur edhe shtetasit e huaj që vinin si vizitor i nënshtroheshin përgjimit dhe survejimit të rrept. Ideatorja e kësaj ekspozite, pedagogja Brunilda Liçaj, thotë se fillimisht kjo punë nisi si një kërkim shkencor për historikun e turizmit në vitet e komunizmit. Fillimisht lindi ideja për krijimin e një punimi shkencor për të prezantuar historikun e turizmit shqiptar në vitet e komunizmit. Më vonë thellimet të themi në këtë temë sollën ato që filluat të mblidhja materiale, fillova të studioja pikërisht arkivat, jo vetëm dokumentet e arkivës së shtetit, por më vonë me hapjen e fakteve nga autoriteti i dosjeve fillova të mbledhja edhe atje dhe pastaj filloi pak në pak derisa u kristalizua me ekspozitën e parë para 3 vitesh në ambientet e shtëpisë Megjethe. Në vendin ku gjendet ekspozita ndodhet edhe një tunel, i cili shërbente si vend strehimi i dikurshëm. Hapja e kësaj ekspozite muzeu është pritur mirë edhe nga banorët e lagjes, të cilët po shfrytëzojnë rastin për të dhuruar objekte të rralla të asaj kohe. Në ekspozitë janë prezantuar objekte që përdoreshin për disiplinimin e turistëve me shfaqje të huaja, siç është këndi i berberit në të cilën kalonin turistët me mjekër apo flokë të gjata. Ajo simbolizon kamerat të cilat përdoreshin nga turistët e asaj kohe dhe që në pjesë të tyre ka pasur dhe të thonjë za skandale, sepse janë parë turistët duke filmuar më tepër se ç'duhet dhe janë sekuestruar. Mes objekteve të ekspozuara, vëmendjen ta tërheqin shumë letra të qytetarëve evropian që i drejtoheshin Alp Turistit si ndërmarrje që merrej me menaxhimin e vizitorëve të huaj, për t'i lejuar të vinin dhe të vizitonin vendin tonë.